dhe vumre që parë një javë që kjo temë u hoq nga agenda diskutimit, ndoshta dhe si pasojë ose frikrave të diskutimeve, edhe për faktin se kjo drejt kushtetuese ende nuk është realizuar nga vota e diasporës dhe ne pastaj si shtam u surprizuam nga patëm një efekt surprizimi, domethënë sepse menduam që një event i tillë pa temën e diasporës është pak pa përmbajtje dhe domethënë është dhe një event që humb vlerën e saj, sepse në eventet e mëparshme ose samitetin 6-me vetë kryeministri si ai që në farë mënyrë e ka nisur këtë nismë është shprehur tekstualisht domethënë që vota e diasporës do të realizohet. Do ta bëjmë, ndërkohë që si në samitin e dytë, si në samitin e tretë, jemi në situatën kë kur kjo e drejtë kushtetuese nuk është realizuar. Kështu që në këtë kontekst, kaq mund të them nga ne, pastaj arsyet e tjera padyshim që mbeten për të pasur një përgjigje nga Ministria e Lindjes. Qartë, ju do e kërkoni një përgjigje apo jo? Neve, si shtashtë, jemi shprehur dhe kemi dalë me deklarat për media, Jo, edhe do e jemi kërkoni një nga ditët përgjigje e nga tretë një Ministria e Lindjes, kërkese. se kanë fjalën, sepse nuk është përfshirë në këtë samit edhe vota e diasporës. Jemi në draftim, në thëmë, të një kërkese tjetër, e cila i niset nesër Ministrisë përkatëse, jo vetëm për çështjen e votës diasporës, por dhe për kërkesë në lidhje me rritjen e transparencës për sa i përket kostove të organizimit këtij eventi, gjithashtu dhe një komunikimi edhe në funksion të publikut, se cilat janë hapa konkrete pas këtij samiti, sepse dëshira jonë është patjetër, domethënë, edhe në funksion të asaj strategjie që u pat draftu ose zhvillu më përpara nga Ministria e Diasporës, të ketë, ose ne timet i njohur, për shumë, se cilat janë hapat të cilat qeveria i planifikon në raport me diasporë. Na vinë normalisht informacione që planifikohen instalimi i oficerve diasporës në ambasadat në shtetet ku Shqipëria ka përfaqësitë e saj diplomatike, një format të cilin ne kemi kritikuar që 3 vite më përpara, sepse kemi konsideruar këtë hap si një hap instalimi të emisarëve të partive pranë përfaqësive diplomatike, por që si thash, ka një deklaratë e cila është në përpilim e Sipër nga ana jonë, Qartë. dhe patjetër që aktiviteti i lëvizjes nuk është në diaspora, ose samitet e diasporës si ashtu në eventi që janë tashmë në dhënë pjesë e fasadës fatkeqësisht të komunikimit me diasporën nga qeveria shqiptare.